syri i kaltër si një mrekullie natyrës në jug të vendit, tërheqë në çdo stin të vitit një numër të lartë turistës që vizitojnë Shqipërinë. Edhe këto ditë vjeshte, ky monument natyre po vizitohet nga turistë të shumtë. Këtu të huaj të ndalen, fotografojnë, shijojnë ujin e burimeve që rrjedhin, si dhe gatimet që ofrohen në restorantet që gjenden në këtë pikë turistike. Unë jam nga Franca, zgjodha të vizitoj Syrin e Kaltër, pasi është një vend shumë i bukur. Na pëlqeu natyra këtu, malet, uji kristalt, njerëzit janë shumë të sjellshëm. Një vend i mahnitshëm, na sugjeruan disa miq tan për ta vizituar, ata kishin ardhur më parë këtu. Kemi ngelur të mahnitur, kemi shijuar edhe gatimet tradicionale. Për këtë bukurinë natyrore, një nga 18 burime të malit të gjerë kanë rrjedhën e kohës edhe shumë legjenda dhe rrëfime, për të cilat të huajt janë të interesuar t'i dëgjojnë. Peizazhi është i mrekullueshëm, po ne u interesuam për të mësuar edhe rreth historisë së këtij monumenti, pasi duket si një vend magjik. Veç natyrës së bukur është edhe mikpritja e vendasve, gastronomia karakteristike e krahinës, qetësia e natyrës që e detyrojnë vizitorin të ndalet të kërkojnë paqe për disa orë në këtë parajsë natyrore.